do të kuptojmë pra më shumë detaje nga bashkëshortja e tij Valbona se si ndodhi pra i gjithë arrestimi dhe ndalimi i bashkëshortit tuaj. Valbona, faleminderit shumë për kohën, e kuptojmë edhe gjendjen emocionale në cilën jeni. A mund të fillimisht të më na treguese se ndodhi arrestimi i burrit tuaj? Përshëndetje, ju falenderoj për iniciativën që keni dasht marë për të më intervistuar. Arrestimi ishte ditën e djeshme, rreth orës 10:00-11:20. Arsyeja ishte për shkak se unë studioj atje në Universitetin e Tetovës, edhe kisha një farë konsulte të vogël me një profesoresh, edhe isha vetme, shkoj gjithëherë vetë atje, mirë po dëshira e ti ishte që më shoqërante mua. Edhe unë nuk hezitova që t'i tham jo, pak e kisha një pikpytje që asje po. Pavarësisht frikës. Se sidomos jo veç blerimin, po gjithë pjesart e UQK-s e kanë ata dhe familjart, fatkeqësisht nuk e kanë mundësin t'jen t'lirë si gjithë të tjerët. Por, arsyeja ishte kjo, dhe filluam, kaluam kufirin e Kosovës, kura kaluam andej, në momentin në dorëzimit të dokumentave, na lajmruan që ka një problem të vogël. Nuk na shqetësuan atë mënyrën që aden isha unë dhe një kolege ishë mbrapa, edhe nuk na banën shumë të madhe për shkak mos me bë panik ndoshta, por vetëm e dolën jashtë, na thanë që blerema vozit e shoqja, tha po, mëre, po kjo tha vjep gjithherë, adi këtu vetë, apo sot ishte një dëshirë, tha shpreha, për ta vizitu edhe Tetovën. Në rregull, tha po, me ne tha ke pak punë, a mundesh dalësh, doli blerime, unë vazhdova, u skejova një 20 minuta prita atë, edhe falenderoj se sjellja e tyre e mirë, fatkeqësisht pse është një diçka që ul shumë nga Interpoli, është jo që ndjek vetëm blerimin thash, ndjek gjithë pjesëtarët e ushtrisë lirimtare të Kosovës. Mirë po duhet të jenë jo vetëm blerimi, po gjithë pjesëtarët e UQK-s duhet të jenë krenar. Edhe ne si familje jemi krenar për ato vepra dhe për ato gjitha që i kanë bërë ata. Mandej si ndodhe, a u largu blerime edhe jo mandej mbetët vetën, a jo kumtum, a pat mundësi ma me bisedu me blerimin, a ju tregoj që do të bëhet fjallë për një fletares që Serbia e ka lëshu për ta, mandej është fut edhe në listën e Interpolit edhe mandej duhet me undalu, a patët mundësi me bisedu mandej me blerimin? Po, në momentin që, do me thonë, në momentin ata na lajmru në njërë shumë sjellshme, edhe doli blerimi atë, e morën, hynë ato zyrat e veta, unë uskejova atë dhe prita një 20 minuta, po në 20 minutë që kam pritur në makinë, ishte gjdo 5 minuta, ishin, që me thonë, gjdo polec nga kufiri atë, arke dhe më thonë të mosu bo me rak, do të shkoj mirë, sështë diçka, e bëdhen nuk i, unë e disha pak a shumë, po qëllimi aty në ishe unë mos më shqetsu. A ka qenë hera e parë që blerimi ka lëviz me juve për mes asaj pike kufitore? Hera e parë, po nuk kemi mendu, ndoshta jo vetëm blerime, po dhe gjithë shokët e ti nuk kanë mendu që do të ketë një arrest nga shteti Maqedonisë, për dheri sa nuk o të baj me atë shtetë asë gjë. Po, është qështja që duhet të zbatuar ato regula se cili shtetë. A keni pas mundësi prej ditës djeshme me komuniku mua me blerimin? Qukë për mes zyrës në ditë? Kam komuniku edhe adit kër jam këthy, se une vazhdova rrugën për të tovë, më thanë që shkot i kry punë në universitet, shkova unë, kryta punë, në momentin që kam qenë në universitet, kom pas një telefonat nga